Faktor asimilus kundër shqiptarëve që janë më të rrezikshmit kanë ndodhur këto 35 vjet. Të parën e u kam thënë që ka ndodhur këto vitet që ka qenë në pushtet Rilindja, Sorosianët, Sorosianët janë sionistë, po gjoja ishin si të majtë që duan popullin e po gjithçka struktura e tyre, Hausmann, Soros, të gjithë janë në Jewish. Problemi i madh është asimilimi i shqiptarëve dhe përpjekjet për të na skllavëruar që i deklarojnë hapur i ka Greqia. Greqia ka lidhje të lashta historike me shqiptarët, madje një pjesë e madhe e grekëve janë me ADN shqiptare, janë raca jonë, por që kanë krijuar politika shoviniste, klasa e tyre politike ndaj Shqipërisë. Ata rrinë shumë kapadainj dhe të avantazhuar ndaj shtetit shqiptar, sepse kanë lojtur me votat e një pakice të popullsisë që janë minoritar dhe shtetas shqiptar me dy shtetësi, por dhe një pjesë janë shqiptar dem babadem nga gjaku dhe nga origjina e tyre dhe nga ADN-ja, por që janë asimiluar ose janë rrugës duke u asimiluar. Të parët, minoritarët janë të drejtën e tyre, kurse me të dytët ne duhet të punojmë dhe t'i rikthejmë mbi bazën e një edukimi patriotik me politika arsimore të fuqishme kombëtare dhe duke ju kujtuar origjinat dhe thellësinë e historisë nga vjen gjaku i tyre, por sigurisht bota materiale ka luajtur një ndikim të madh ku Greqia për shkak superioritetit ekonomik që ka pasur mbi ne, ju ka dhënë pashaporta duke i trajtuar si grek për shkak të fesë dhe duke i manipuluar ata dhe duke i kthyer një pjesë prej tyre kundër politikave dhe interesave të Shqipërisë. Një nga faktorët që kanë ndikuar për forcimin e pushtetit politik të Greqisë dhe influencën e saj është, siç e thash, ndikimi i tyre me këto vota të cilat mund të bëjnë diferencimin ose përmbysjen në zgjedhjet shqiptare dhe qenia e këtij sistemi politik ku kryetarët e partive për të mbajtur pushtetin, për të abuzuar mbi Shqipërinë, ishin gati të falnin gjithçka vetëm që Greqia t'i favorizonte ata dhe Greqia ka ditur të luajë me këta politikanë jetëgjatë të cilët janë bërë marioneta dhe prostituta të grekërve. Kjo duhet rregulluar dhe duhet ndaluar. Ne nuk e shikojmë popullin grek dhe shtetin grek si armik, aty jetojnë me mijëra, qindra mijëra shqiptarë për shkak të rrethanave historike. Ju kemi bërë nder në fakt duke u zbukuruar një çik racën, me racën tonë, sepse ata janë një çik të verdhë nga fytyra, po t'i shikosh me përjashtim të atyre që janë raca tonë, çamët dhe arvanitasit, shikojini, dallohen menjëherë, kanë pamje komplet tjetër arvanitasit nga pjesa tjetër të cilët kanë një ngjyrë dheu të verdhë ose të zinj esmer. Pra kanë përzierje racash me afrikanët. Ne duhet t'i shtrëngojmë ata që të heqin ligjin e luftës me Shqipërinë, por këtë do ta bëjmë dora dorës duke forcuar ushtrinë shqiptare, e cila sigurisht do të jetë një ushtri që do të mbrojë interesat e shtetit shqiptar dhe do të komandohet nga presidenti, i cili duhet të zgjedhë. strukturën komanduese të ushtrisë dhe duke qenë se presidenti nuk ka lidhje me përfitimet materiale që krijojnë mundësitë qeveritë dhe partitë politike të cilat janë për administrimin, për grumbullimin dhe administrimin e fondeve dhe këtu ndodhin ato pasurimet e shpejta, presidenti do të jetë nga populli dhe ai nuk çan kokë për interesat e kryetarëve të partisë që duan të rrinë sa më gjatë me ndihmën e grekëve. Çfarë duhet t'ju themi ne grekëve? E para, brenda kësaj date me ligje sigurisht, duhet të vini të merrni varret dhe kockat që edhe ato kockat shumica janë të shqiptarëve se e dim çfarë abuzime, çfarë mashtrime janë bërë nga këta politikanët shqiptarë në kohën e Berishës, Besnik Mustafajt, Fatmir Mediu, tërë këta sahanlëpirësit e shitën kombin dhe interesat kombëtare. Hajde merrni kockat dhe eshtrat e të vdekurve dhe çojini ku të doni. Varrezat do prishen dhe këtu do ngrihet vetëm një monument ku do kujtojë atë akt të dhimbshëm ku shqiptarët ishin të pushtuar nga e njëjta fuqi e cila sulmoi dhe Greqinë që ishte Italia fashiste e Benito Mussolinit. Dhe shqiptarët janë aq përgjegjës sa që është Greqia përgjegjëse për pushtimin që na bëri Gjermania nëpërmjet tokave të saj. 3 vjet më vonë në shtator të 43-shit. Ë ata duhet të heqin ligjin e luftës. Ne nuk duhet t'i lejojmë të fusin hundët në punët tona, siç ishte rasti kur ata sjellin dhe dërgojnë në grupe të ndryshme për të bërë presion. Në qoftë se vijnë dhe na shesin mendtë këtu dhe e, mbajnë fjalime kundër interesave të shtetit shqiptar, kushdo qoftë edhe deputet po të jenë, po prishën rendin publik, të trajtohen nga ligji shqiptar, nga policia shqiptare, si gjithë shqiptarët e tjerë ose turistët e tjerë që hynë dhe bëjnë zullume. Greqia duhet të detyrohet me politika inteligjente të heqë ligjin e luftës dhe të jetojnë në paqe dhe në harmoni me ne shqiptarët. Po ju jap një shembull se si mund të bëhet kjo në qoftë se ka vullnet dhe ka udhëheqësa patriot. Shikoni Albinin në veri të Mitrovicës se çfarë bëri sapo erdhi në pushtet përkundër këtyre udhëheqësve të luftës të cilët mendonin të jetonin gjatë dhe ta kishin mirë me serbët për të marrë vota. Ne nuk jemi për të ngritur tensione me Greqinë, por ne jemi për dinjitet dhe Greqia duhet të jetë e barabartë në marrëdhënie me ne. Duhet të përpiqemi me çdo lloj mënyre që deti t'i takojë tokës dhe jo ishujve. Dhe Greqia të mos ketë asnjë mundësi të marrë territoret dhe pasuritë tona detare dhe nëndetare. Për këtë do thirren gjithë specialistët më të mirë dhe do ndiqen rrugët më të mira dhe jo si ky shuraqi apo ai tradhtari plaku i shqupit i cili shiste dhe nanën dhe baban për të mbajtur pushtetin me familjen e vet dhe për t'u pasuruar. Ë sepse kanë qenë pa botë shpirtërore, pa edukim patriotik në familjet e tyre dhe ky tjetri tradhtar dhe gjakprishur. Ë Pra, pas Izraelit e ka radhën Turqia, Greqia, më falni dhe Greqia nuk mund të na bëjë dot kurrë neve presion. Dhe nuk e kemi aspak frikë të gjithë ata që do të punojnë këtu në Shqipëri për Greqinë, duhet ta dinë që do t'i binden ligjeve të shtetit shqiptar dhe do trajtohen njëlloj si shtetasit shqiptar me asnjë privilegj. Jo siç ndodhte me rastin e Kacifasit ku hynin dhe bënin, hidhnin valle dhe bënin çfarë ju desh qefi këtu. Kjo nuk duhet të ndodhë dhe s'ka për të ndodhur me qeverisjet që do të vijnë dhe me mekanizmat që duhet të krijohen në kontratën e re sociale që kryetari i partisë nuk do të jetë kryeministër dhe që kryeministrat nuk do të jenë më shumë se dy herë, qoftë edhe me shkëputje, me ndërprerje në mes, nuk do të jenë më shumë se dy herë, dy mandate, sado që t'ju zgjasë mandati, dhe nuk ka kush ta shesë vendin. Njëkohësisht do punojmë që në rast se Greqia reagon në mënyrë të drejtë dhe të na respektojë me dinjitet, do punojmë që të forcojmë marrëdhëniet vëllazërore me Greqinë. Në të kundërt, në qoftë se ata do vazhdojnë me ligjin e luftës dhe që të mos kthejnë pronat e shqiptarëve me sebepin e këtij ligji të luftës, edhe ne do të gjejmë rrugët tona të cilat janë pa fund që t'i detyrojmë ata të na respektojnë dhe të mos na trajtojnë si armiq, po si fqinjë me një lidhje gjaku dhe ADN. Ky pra është imperativi i dytë që duhet të bëjë shteti shqiptar që do të krijohet mbas këtyre protestave. Shqipëria duhet të jetë një vend sovran dhe me dinjitet dhe për këtë dinjitet ta respektojnë të gjithë vendet e rajonit, ne nuk i biem askujt mbi qafë, por ne dimë t'jua tregojmë vendin të gjithë atyre që na bien më qafë. Ne nuk pyesim as për lobin grek në Amerikë, nuk çajmë kokë fare se çfarë janë ata, ata të shikojnë punën e tyre, se Shqipërisë as s'ia ndjen që ekzistojnë apo s'ekzistojnë ata. Tung tung.